A që je tani, a? Po. Që sa vite je tani të? Prej se jemi martu, që 24 vjetë. Që 24 vjetë? Po. Në që ta dhe më thonë? Po. Në banja ka ju? Ja. Banja s'ka. Banja, të të. Kuzhinë për që s'paske, a? Ja. E, me idare, po keni me hongër me pija? Pa. Mirë. Mirë. Keq jo, Aha. unë jo. Që të jetojmë, flejmë, hajmë, pim, prej që të kemi. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Deçanit, saktësisht në fshatin Prilep. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë po trokasim derën, po e shohim se si e ka gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhura, ndërto me zemër. Përshëndetje. Si je? A je mirë? Mirë, jo, Qa po jemi ban? mirë, që? Mirë, faleminderit. Jo, Mirë, alhamdulillah. Kena dalë me vizitu pak. mirë se vini. Qysh e ki emrin? E ta thes Mejtaj. Sa vjeçe? 49. Ku është burri? O shku për momentin e ka gjeti punë ka punë. Aha, qa po punon? Ka shka të mundet, punëtor krahi. Punëtor krahi. Kush ta thi? Aha, sa vjet i ka ai? I ka 59. 59. Po. Mashallah. Qysh po jeton i zëri? Qysh munden? Aha. Si në Kosovë, me forcat tona. A që të jetani, a? Po. Që sa vite jetani të? Prej se jemi martu, që 24 vjetë. Që 24 vjet. Po. Në që ta dhe më thonë? Po. Në shtëpi s'keni pas. Jo, e kemi nis. Aha. Ajo anë, ja? Po. Kush e ka nis anë? Vet, me forcat Vet, tona. me forcat Sa tona. ke mujt. Aha. Sa të munden vet. Po, qysh për bani jetesën? Kështu, me shka me punë. Mhm. Me si punë çdo burri, shka punë. Po. Kjo është veç që kjo si dhoma Po, që tu, në banja ka ju. ja, Banja s'ka. banja, të të A, ne. të, të Aha. dera anë. Po. E, a keni bo në komuna e kërkesë për shtëpia diçka? Jo, e dim, Aha. E din gjendjen e juve? Po s'e kanë dalë ndim për gjë. jo. Jo. Përshime kem pas, Aha. po e kem bu kërkese. Po, e këtu fshati ja për ndihmojnë? Ja, Jo. jo. Ja, kur kush ish, vetëm, dhe mundësi tona. Sa, sa të kem mundësi vetë, Po, fëmijë tha nuk keni, a? Jo. S'keni pas asnjëherë. Jo. Zoti, Po, Allah ja mundësof me pas. që më bërë. E, me idare, po keni me hongër me pija. Pa. Mirë. Mirë. Keq jo, Aha. unë jo. Po. Qa më bo? A po mëni këto veç këtë dhomë me jetua? Po duhet me ja dalë. Po duhet. Qa më bo? Kuzhinë për që s'paske, a? Ja. Kuzhinën e pasë që atje? Ja. Krejt mrena që kjo është. Me flejt, me... Po, a për ndihmon dikush, a jo? Ja. Jo. Qa keni hallin më të madh? Për shpi. Për shtëpi. E kem dej që aty e kem pru. Aha. E përshihet edhe vetë. Po, e po, me po. Dej që aty e kem pru, sa po mundem. Mm Pa tepër. Në social diçka e merrni, a jo? Ja. Jo. Këto rrim keni, po? Të pemta i ka mjell burja? Po i kem. Mashallah. Po, ja kemi mirë, po. Apo bojnë, po? Herë po bojnë herë. Varet prej, Po, që është koha. ne. po. Për momentin veç për shpi, vëlla. Se për me hongër ja del njëri diqysht. Po për shpi, dej që aty po. Që 24 vjet tha, Po. i martua. Do që 24 vjet çto të nejt. Po Zoti di që ja ka dalë me metën në kom. Edhe është katru shumë bile. Po. A po ka kështu kur bie shia pik po. Pik. Qa ma bo, tash po duhet. Zoti ju ndihmoft. Amin. Qa tu përgatit, qa tu krejt. Po. Ma, Po, në një men. po që tash na me i veç. Ja, po, që të krejt. Me hongër, me pi, me flejt, me krejt. Zoti ju ndihmoft. Zoti. Faleminderit. A mund që të me na qel? Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Ata i kanë qu. Faleminderit, inshallah ja këtë Zoti. Amin. Edhe me hongër me pije kemi ble. E inshallah tash e mas nuk ju harrojna, me emër të Zotit. Inshallah. A e di numrin e telefonit përmendsh? T'juvin? Po. A e thu? 049 31 31 69. Ok. Këtë me na pa kallzoj qysh jetoni. Qëtu jetojmë, flejmë, hajmë, pimë, krejt qëtu i kemi. Kjo është. Po qato, dritare është? Dritare po nuk çelet. Edhe kënej o dritare po nuk çelet. Ka mes, ka frigorifer janë. Nuk çelet, as ajo. Shkojmë në banjo, ne ka pastrojmë edhe ka i lujmë do sene. Ujin? Ujin që e kemi jashtë. Nxejnë qatë shporetin që aty. Jashtë e kemi ujin që poshtë ne. Bujler s'keni? Jo, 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 jo me, Të London, me shporet. dhe në blen ujin. Po, që maqinin e kem, po, po punojmë për gazep. Qëtu jetojmë. Dashur njerëz mirë, e pamë edhe gjendjen e çiftit në pjesën ku jeton atje, ndërsa këtu mbrapa meje është shtëpia të cilën e kanë fillu tash gati 10 vite me forcat e tyre, nëse don dikush me marrë përsipër edhe me përfundu, le të lajmërohet tek ne ose edhe tek ata personalisht, e unë si gjithmonë ju falënderoj që vazhdoni me i këshillu këta njerëz, Zoti ju gëzoftë edhe juve, e inshallah si gjithmonë që jemi për mirë e për hajr.